Në këtë Kosovën tonë të dashur, a di sa e thjeshtë dhe sa lehtë është bo mu bo kandidat për deputet, madje nuk do të dysh, a di nuk do të surprizosha shumë që nëse bëhet deputet Blerim Gashi, e kena bo, bënëm ky ka një ori bazike, a di kena deputet e Donald Dhoshin e Bagim Batirin e i kena do që si qërkuza deputet, nuk është, e kena pas Labin në Tahirin, e Sabir Fejzullahin, PDK, plot. Po, a vëdem, krejt për më bo deputet të bo e thjesht. Shaj gjithçka, shaj gjithkënd, kapjo, para shkos të shan në drejtim të duhërve, nga i duhuri apo të duhërit, jenë rregull, pra bosh deputet. Unë nuk kam dyshim që në zgjedhjet e ardhshme, se në këto zgjedhje ty pas parasysh e një edhe pak personalisht edhe e di që i ka do obligime tjera, nuk besoj në këto zgjedhje, në zgjedhjet e ardhshme do ta kemi deputet edhe Rokial, patjetër jam goxha i bindur, e rre goxha shumë që kishin të duhurit për të duhurën e kështu me radhë. Po gëzuar, në këtë radhë ja kanë zënë Blerimi, radhën e ardhshme është Roki. E që mos më nervozu tjerë, kjo është vetëm mendimi im i lirë. Kam të drejtë të mendoj kështu.